Fitoria e Partisë Socialiste dhe konfirmimi i saj edhe për 4 vitet e ardhshme në pushtet automatikisht kalon në fuqi një sër premtimesh të karakterit ekonomik, rimëkëmbja ekonomike dhe borxhi publik. Pasohet me 10 objektiva të tjera. Deri në vitin 2029 të gjitha bizneset me xhiro deri në 14 milion lek nuk do të paguajnë tatim mbi fitimin, ndërsa pragu i TVSH-së do të jetë 10 milion lek. Nga këto dy vendime përfitojnë 111.000 biznese. Brenda mandatit të tretë paga minimale në vend do të jetë 40.000 lek dhe deri në këtë nivel nuk do të paguhet tatim. Edhe për 4 vitet e ardhshme në themel të taksimit nga socialistët, është progresiviteti në nësynimin, kush fiton më shumë paguan më shumë. Ndryshe nga tani ku pagat mbi 150.000 lek tatohen me 23%, vitin e ardhshëm do të tatohen me këtë nivel pagat mbi 250.000 lek. Sa i takon pagave të shtresës së mesme mbi 200.000 lek deri në 250.000 lek, do të taksohen me 13% mbi vlerën mbi 40.000 lekshin. Vitin e ardhshëm do të ketë rritje pagash për disa kategori, konkretisht 40% për pagat e mësuesve dhe të bluzave të bardha dhe 30% të administratës. Nga ana tjetër, për të tërhequr sa më shumë biznese të reja në vend, në programin e Partisë Socialiste është premtuar se do të jepet 5.000 euro grant për çdo emigrant të kthyer që ha biznes në Shqipëri. Bizneset inovative do të jenë po ashtu në fokus, ndërsa për manufakturën do të jepen 50 milion euro garanci sovrane si dhe mbështetje për të riaftësuar punonjësit. Rritja e eksporteve deri në 1 miliard dollar nga 400 milion dollar që janë aktualisht është një tjetër synim i qeverisë në mandatin e tretë. Pikë tjetër kyçe është mbyllja e 4-vjeçarit me 3 aeroporte si dhe procedurat për aeroportin e Sarandës për qëllime turistike. Po ashtu do të ketë investime në infrastrukturë, ujësielës dhe energji elektrike.